ka shumë histori kur ankohen prej burit prej vjerive, mas pari mori zonja kur të shkojmë nuse në jem musafir, ata duhet me prit musafirin mirë e pastaj në t'ju kthejmë me të mirë. Thot një fjalë e urtë kur të shkon nuse duhesh mu bo që s'ke pa e s'ke ni. Përshëndetje lexues të faqes histori të jetës. Unë s'kom diçka histori për jetën personale, vetëm deshta që ti foli disa tematika të përditshme e që me se shumë ti hasen në jetën tonë asnjëherë nuk dim ta bëjmë zgjedhjen ose zgjidhjen e duhur. Kom lexu shumë e shumë histori, mos të them të gjitha. Shoh shumë njerëz që ankohen për jetën që e jetojnë për vujatjet që ju sjell jeta. Po ashtu njerëz që kanë ditur aq mirë me menaxhu jetën që pas çdo vujatje kanë gjetur lumturin. Ka njerëz me semundje të ndryshme por që nuk dorëzohen, ka edhe asnjerëz që se kanë asken në botë ju mungon për qafimi me të dashurve, por e kanë Zotin që asnjëherë nuk i lën vet. Se pari unë jam shumë e re në moshë për t'ju jap këshilla. Por këshillat e mira gjithmonë pranohen prej çfarëdo moshe, sot për sot jem tu jetu me një kohë ku e keqja vlerësohet ndërsa e mira përbuzet. Sot për sot njerëz me shumë e pëlqejnë materialen se pasurin e shpirtit. Ka shumë histori kur ankohen prej burit prej vjerive, mas pari mori zonja kur të shkojmë nuse në jem musafir, ata duhet me prit musafirin mirë e pastaj në t'ju kthejmë me të mirë. Thot një fjalë e urtë kur të shkon nuse duhesh mu bo që s'ke pa e s'ke ni. Jo për çdo fjalë mu kap se për ashtu për një javë ndahesh, duhet mi respektu vjerit si prind e tu jo për çdo fjalë mu rok me ta ata jap pleq për çka thojnë plaku si fëmia. E fëmia nuk i nxjet për të madhe, nëse kenu vjeri me të ri, mundov me gjet një gjuhë përbashkët me prupunën që mos mi lan hapsir as me u kap me ty duesh me dit me menaxhu situatën. E jo me shku të buri mu anku nana jote kështu ashtu bla bla, se edhe po të ishe e vërtet e shtim burin mos me të besu se kjo thot veç po ankohet e bjen fund ti prap e keqja. Zdi puna e vjeres e rejes a bom doket si Kosova me Serbi ala pa u taku ndërmjet veti pe din që janë dy luftim. E për kundrazi duesh me umundu me usiel mirë me vjeren e njashtu vjera me rejen. Tash zbon mu anku që veç nuset janë të këqia, se unë mendoj një femër nëse a kanë e mire qik ka me kanë nuse e mire e vjerë e mire e nëse a kanë e keqe ose e poshter qik ka me kanë nuse e poshter e vjerë e poshter. Vjera duhet me trajtu nusen si qik a e bon men se nesër plaket e qajo nuse ka me këqyr bota rotulohet po na mendojmë veç për sot nuk mendojmë për të ardhmen. So veç për femra zor mu martu e me shku me një shpi që krejt jam pa njohur, gjithashtu shumë e veshtir është edhe për mashkullin qfar nuse pe bjen shpi, se mbase ka një familje shumë qytetruar e vjen një nuse ja prish krejt shpien. Ka prej atyre që ankohen prej burit ose grues. Një bur duhet femren ta respektoj femra a kriju nga brinja një mashkullit e jo nga shputa që të ecesh mbi të as nga truri që të jesh kryelarte, por u krijuan nga pjesa ansore e brinjes tende që të barazohesh me të. U krijua nga brinja e anës së zemrës tënde që ta duash të mos e dëmtosh që ta respektosh. E ndërsa ju femra duhet burin me dasht me respektu që të ndihet sa me fat që ka një femër si ti për krah e ta falenderon Zotin çdo minutë që je pjesë e jetës së ti. E nëse keni probleme jo për çdo problem ndarja nuk o zgjidhje, çdo problem ka zgjidhje e nëse i provon çdo alternativë e sheh që përfundimi nuk o i suksesshëm atëherë ndaju. E sot gjuna qfar kohë jem ardh ma shumë zgjat një lidhje se një martes pse një burr kur e ka një grua të mirë e moralshme del natën pijavet shkon me tjera bon imoralitet. E nuk shkon të gruja e vet pse nuk e vlerëson të miren pse njerës ngajnë mas keqes, ose ato femrat e pa moralshme se smundem me qujt ndryshe. Kur e ka një burr që i man dy puna mundohet për familje pse oj moter mashtrohet e ngan mas tjetrit e trafton burin ton, as jem su me vlerësu të miren po pa tjetër duesh me ngajt mas tjetrit. Ose ato femrat me shkull që një problem të vogel e kanë e mejer këqyrin munda me bur gru a mendoni se tjetri ka me kanë ma i mirë ose me tjetrin s'keni me pas probleme. Jo jo gabim jeni qdo lidhje ka probleme e martes po duhet me dit me kanë ja vlen mi përbalu ato probleme. Ato femra që e traftojnë burin a s'keni zot se unë mendoj një njeri nëse ka zot ka frik Allahun nuk bon kësi sene nëse ka ndërgjegje nuk bon nëse si e kenaqër me mirë ndaju se sa me traftu burin është niveli ma i ullë që e bon një femer për një knaqësi. E prish jetën edhe krenohet për kitësen. Qfar kohë jem ardhë s'kem faj që friksoemi si në prej djemve njashtu djemë prej femnave. Duhet qdo njeri me punu me veten qdo mengjes me fol me veten e o kush jam une?
qa jom tuj boket jet. A është qdo se në regull me mu? A është kjo zgjidhja ma e duhur që pe boj? Qka mbon mu të lumtur? Lumturia ime a ka me kan vujtja e shumë personav? Ose mënyra si dua unë tje me lumtur a do i gëzoj shumë persona? Duesh me kan psikolog i vetes e pastaj i tjerve. Somare nëse ki një problem ose jetu një jet katastrofale, asnjëherë sovon mu pendu e mu ul nga të një personi me ja tregu sendet edhe me lyp shpetim prej asaj ersire që je full. Hey, stop, nuk duhet me dasht i moralitetin, nuk duhet me jetu jetën sot për sot, duhet me ditë se o dikush ma nalt se na e kem me dhon logari, mos jetoni për tjertë jetoni për veten edhe nëse krejt bojnë me gisht ka ti që ti je e pa moralshme, ti e din që, brendësisht je e paster dhe nuk ta ndin nga fjalet që thojnë tjerë. E jo me bot zeza edhe nëse livdojnë krejt bota ti e din që je e pa paster mund ti mashtrosh të gjithë po jo veten. Në këtë bot jem me kenaq krijuesin e jo krijesat një personit mas pari duesh me ja dasht zemrën e pastaj tjerat e sot ja dojmë paret ose trupin. Pse sarejmë e trahtojmë, pse s'bojmë diçka mirë, pse nuk qyrim. Njëherë mos me lendu tjetrin, edhe nëse dikush të bon keq ti ktheja me të mirë. Se nëse të keqit ja kthen me të mirë ja gërditish veten. Çdo sen bone për Allahun nasht edhe nëse shkelin e prekin moral e këto sene si avlen me çdo njeri mukap Allahu din mas miri me ja kthy. Duhet me jetu jetën që njerës të qajnë kur të vdesesh e ti mërë mali sa të je gjallë. Në fund ma boni halal që e zgjata se nashta kom pas edhe shumë sene tjera me fol e nashta s'kom dit mi shkru ashtu mirë e mirë.